sot është Krishtlindje, festa që na bashkon të gjithë. Pra festa ku shkëmbejmë dhurata dhe kartolina, festa e familjes së bashkuar. Me këtë rast dua të uroj edhe timbir për 10 vjetorin e ti. E duke qënë në një fest kaq të veçantë, edhe personazhi që do të vi pas pak është një personazh mjaft special, shumë avantgard. Kemi shkuar së bashku në një vend mjaft interesant. Le të ndjekim Robert Taliaj. Sa herë më ke pritur tek pedikyri që ne di, mes shiu të rke ku era si o të stuhin, të dy të lumtur afër që ndronim, es ndjenim ne vetmin. Vetë më mësove se pedikyri është vendi që ne dim. Vetë më mësove se pedikyri është vendi që ne dim. Më bërë për rakitën, të di që... Të di që më pas kam emocione të këndoj para teje. Se? Se di. Në skena gigante si pas këtë para me, unë jam shumë cool, e? Duke që je shumë cool dhe faleminderit që më në fund të kam në programin tim. Kënaqësi që më ftove. Të vidhëm pra në teja ti? Pa tjetër. Mirë është? Jo, ti po dëshajt e këtu. jo, do rikë këtu. Do jemi afer. Po hesh këpucët. Unë jam me zonjën Daisy. Daisy. Not Daisy. Daisy, ok. Your name is Daisy. Desiree. Ah, oh, even better. wow. U bëra dhe unë gati. Opa. Si ndihesh në Tiranën tonë në këto ditë festash? Po, nuk po ndihej festën shumë. Jo. Nuk më duket që ka fest. Nuk më duket shumë. Nuk të bëjmë përshtypje as zbukurimet e Tiranës. Po ti, ndoshta nuk e gjej kënaqësinë në të këto, tek sipërfaqësoria. Fa, nuk më thonë gjë, janë jasë kush, do më shkut ju. Jemi lodhë me këto ndoshta, që në fëmiri, që i të në knesi për bebe. Se, ashtu është. Nëse që janë knesi për neve nga. Ashtu është. Për më tepër që edhe fëmijët e tu tani janë të rritur. Vitin e ri, ku do a kalosh? Sa si këto, këtan si karamele që edhe në ka, atyre kapshë të cirkut që të kënaqen, të apin gorën. edhe të bërë një... Bërë një që... Sam po aty, nuk e di. Po. Ja. Vitin e ri, ku do a kalosh? Vitin e ri, akoma nuk kemi fiksuar, do jetë në Paris, po se ku, sepse është problemi i lokacioneve që janë, është lockdown aty prapë, kuptonë, dhe do shofim, do më thonë, mund të jetë në një, do bëjmë një grup me çifte, me familje, që do jetë diku në qendër Parisit, po në familje. Super, të mungon familja këto ditë? Po gjithmonë mungon familja, edhe kur jam aty. Sepse galën e ke edhe bashkëshorten andej, ndërkohë yt bir tani ndodhet në Tiranë. Si është qasja mes babait dhe birit në të njëjtin program ku ti para gjithë shqiptarëve duhet ta vlerësosh në një farë mënyre, ta kritikosh? Jo, unë nuk kam asnjë lloj që si të predispozicioni për të kritikuar. Sepse, ato imazhe jep ama. E, po nuk, e, ndoshta, po nuk e kam, nuk dua ta kritikoj, as ta mburr. Do nuk jam në këto lloj parametrash. Them që secili ka qëndrimin e vet, përjetimin e vet, dhe këto nuk kritikohen, janë shumë personale. Edhe kështu dhe Krisi, nuk kam qenë dakord që të vinte një, absolutisht nuk kam qenë dakord. Sepse unë e njoh Krisin, Krisi është më i thellë se aq. Po Krisi, duke qenë se është monster, është i papar, do të bëj kështu eksperimente sociale, i pëlqen që të vi testoj, të shofi, të bëj çandop, i pëlqen do të thon të kuptoj pak edhe njerëzit në Shqipëri si funksionojnë. Është tip kështu Krisi, është special në fakt. Që nuk e di a do e kuptojnë ato aty që Krisi është në këtë linjën e eksperimentimit. Mendojnë që do e gjej partnerin ideale? Nuk besoj që do gjej partnerët ideale, edhe mund ta gjej, nuk preshtohet, po jo aty, s'besoj, nuk besoj. Krisi është shumë special, ka modele femërore që nuk korrespondon aty fare. Do më thonë, në asnjë aspekt nuk... Ka skeptik, ke qenë gjithmonë? Never say never,
Po. Jo, skeptik, jo se jam skeptik, jam realist. Njerëzit kujtojnë që kur ti thua diçka që nuk korrespondon me atë që mendojnë ata, është skepticizëm. Është skepticizëm. Besoj e njoh Krisin më shumë nga të tjerët, por nuk mohoj faktin që po zbuloj edhe gjërat e tjera, sepse asnjëherë nuk nifem fëmijët brenda kuadrit të shtëpisë. Domethënë gjithmonë në raport me shoqërinë, njerëzit komportohen ndryshe dhe shoqëria njeh aspekte të tjera të personalitetit të dikujt. Që unë po zbuloj, në fakt për mua është zbulim Krisi në komportime cilat nuk i kam përjetuar më parë. Është një eksperiencë e bukur faktikisht me fëmin me një show kështu, edhe show më kot në botë. Është me fëmin tënd është një gjë e bukur që unë do kisha qef ta kishte gjithë kushta ta shijonte. Po, se mbetet kujtim në fund të fundit. Është speciale. Po, aq më tepër që ne me Krisin kemi filluar, domethënë një projekt të ri. Bab Beer që zbulon Shqipërinë, e kupton, nëpërmjet perceptimit të babait vet apo zbulimit vet, domethënë i miksojmë këto dy gjëra, edhe zbulon këto traditën shqiptare, njerëzit shqiptar, sepse shqiptarët janë shumë mirë në fakt në vetvete. Unë që i brev dhe i vizitoj shumë dhe e gjej shumë fascinante këtë aspektin e zbulimit të shqiptarëve në habitatin e tyre pa pritur fare si shkoi unë. Njerëz shumë mirë. Shumë të dashur. Nuk janë ata që shef në rrjetet sociale këta njerëz që mallkojnë, që shkruajnë vulgaritete kështu. Domethënë Shqipëria e vërtet nuk është Tirana dhe nuk janë këta njerëz që njohim ne, e mbi të gjitha jo VIP-t. VIP-t janë njerëz të tmerrshëm. VIP? I konsideron VIP? Sepse ne jemi vetëm i vogël. E quajnë vetëm këta VIP, e quajnë vetëm sigurisht ka një keqkuptim këtu në Shqipëri me njerëzit mediatik, publik, sepse i themi, i etiketojmë si VIP, janë thjesht entertainers, janë zbavitës. Po. Ky është këngëtari në fakt, po ata këtë e quajnë si etiketim diskriminues, po në fakt të shumë është një këngëtar, është një entertainer. Dhe edhe këngëtarët më të mëdhenj në botë, thonë ne jemi, we are entertainers. E me qënë se jemi entertainers, jemi zbavitës. Po. Po këto nuk e pranojnë. Nuk pranojnë ato që janë. Meqense jemi te kënga, një ndër këngët e tua të preferuara është Dashuria. Pse Dashuria? Nuk pëlqen Akumulli i Zotit? Pa dyshim që më pëlqen. Akumulli i Zotit. Sa jo është pasur. Po doja të kaloja tek Dashuria, doja të pyesja për Dashurinë. Si e përkufizon ti Dashurinë? Jam shumë kuriozit e di. Se di, Dashurinë vetë-vete apo këngën Dashuria? Jo, Dashurinë vetë-vete. Dashuria është si rrufej, ku diun. Dashuria është diçka që ty të bën të mbasësh gravitetin, të bën të përjetosh gjërat të cilat ti kur nuk i përjeton dot me paramendim. Ndryshon me kalimin e moshës, me pjekurinë? Dashuria si ndjenjë nuk besohet. Se cila mosh ka mënyrën e vetë, po ndjenja është po ajo. Është ajo gjendja transit që ke vazhdimisht. Kënaqësia që ti vetëm prezenca diçka e shumë speciale është gjë e madhe shumë. Në Shqipëri dashurinë kanë ngatuar pak me seksin edhe është problem shumë i madh. Se të bësh seks pa dashuri nuk është seks, nuk e kuptojmë ta. Domethënë tek seksi këtu është nevojë fizike, po kështu krize domethënë. Ndërkohë që seksi është më shumë. Mendojnë që shqiptarët kanë deficite seksuale. Uj, të marrësh më fare. Krizë. Apo, përdesa dhe femrat të bëjnë seks, do më thonë për interes, në shkëmbim të, ose një meshkuj të paguar me çdo të shmim, e kuptonë. Po, sigurisht që nuk është kjo absolut, e kuptonë, ka njerëz interesant në Shqipëria, po, që janë ndoshta minoritet absolute dhe nuk janë fare në hotspot, e kuptonë. Po këtu mos futet pak materializmi, duke ardhur nga një vend shumë i varfër. Sigurisht, kemi kaluar periudhat e tranzicionit edhe mendoj që vim nga familje tradicionale dhe deri diku ka patur një lloj ndikimi. Absolutisht, ajo është një arsye që më poshtë pak edhe moralitetin, e kupton? I bën njerëzit të bëjnë kompromise të këqija. Mendon që do të ndryshojë Shqipëria ose po, njerëzit? Duhet. Po Shqipëria në vetvete s'ka çfarë ndryshoj, ka qenë përgjithsisht shumë si vend. Ai është deti, këto janë malet, edhe zogjt, njëherë janë më shumë se janë pakicë se i hajmë zogjt, ha? Por neve jemi ata që nuk ndryshojmë. Po që besoj do ndryshojmë, besoj unë, do mund të
mund të ketë nevojë për shumë kohë, shumë më tepër se ç'duhet në fakt, po do ndryshojë. S'ka arsye që mos ndryshojë. Si është një ditë e jotja në Belgjikë? Në Belgjikë kam një rutinë krejtësisht tjetër, nuk është si Shqipëri, televizioni, këto është studio. Dhe më thonë aty është përplasje me vetveten, është bukur, tjetër magji. Punë kreative, non-stop? Kreativitet, vetëm. Mos gjem paqe në Shqipëri, frymëzohesh këtu me kaosin? Jo, Shqipëria nuk më ofron paqen, Shqipëria më ofron pikërisht këtë ngarkesën. Emocionale, sepse gjithsesi unë kam lindë në Tiranë, kam kaluar shumë vjet në Tiranë, u formova në Tiranë, u bëra 30 vjet në Tiranë, dashurinë e jetës e gjithë në Tiranë, më lidhë shoqëria, më lidhë shumë gjëra. Edhe absolutisht që unë duhet vinë në Tiranë, sepse më mungon Tiranë për ndryshe. E ke si një formë terapie që ke nevojë të shkëputesh nga rutina e zakonshme? Ka shumë mundësi edhe si terapi. Po, nevoj shpirtërore, plotësim emocional, nuk e di si ta them. Është shumë gjëra Tirana, edhe ashtu si që është e shumëtuar. E shumëtuar? Po, krejtësisht. Ska qytet më shumëtuar. Sa kohë i kushton pamjes së jashme? Sepse duke marrë në konsiderat meshkujt shqiptar, së fundmi e shikon që kanë një përkujdesje të veçantë dhe ti je shquar që në vitet 80 si një personazh i çuditshëm në thonjza, ndoshta pak i kuptueshëm nga dominanca. Dekord, ndoshta, nuk e di sa introvers jam. Ka pas momente po në rini për shumë që kam qenë më i përmbledhur pak sepse ka qenë situata shumë e vështirë politike. Edhe aty kam qenë prapë i rrezikshëm kuptimin e vija vetë në rrezik, sepse isha njëri që flisja, rrezikoja, provokoja shumë. Të ka penalizuar aso kohë kjo gjë? Po sigurisht, ka penalizuar, kam qenë ndaluar në një moment jetës me piktore, ndaluar edhe këndu, unë kam këndu shumë vëllë. Unë kam këndu për e parë, zyrtarisht 28 vjeqë, nuk është normal, ja? Sepse nuk të lejon? Kuptimin e në televizionit, po normal. Pse s'këndova unë më herë, kam këngë të vjetër, është një këngë që quhet një këngë që e kishim nisë për gjazi me Gaz Mullajnë, një këngë që shumë interesantë, me një histori interesantë, një vajzë që këndonte e izoluar në shpinë e vetë, pa ma këndonte dhe i jep të knajsi gjithë më halës. Gjithë më halat dë gjonë të ato tingën në zërit sajë. Edhe unë i këndova asaj, një këngë gjazi që të mërësisht, mund t'isha 20 vjeqë kërë këmë këndova? Që për kohën ishte kjo farë absurde, gjaz nuk e dimin në sërmi njëzit. Po, asë nuk e konceptonin. E që një këngë dëgjoj një vajzë që po këndon, një melodi, një në qasë nuk e si qëtë, një melodi me tra lala, se këndon të pa fjallë e jo. Ha ha lalalala. Edhe, tek dhome saj pa mikrofon, pa drita skena, shtu më va, ishte shumë atjeshtë kënga, edhe ishte shumë poetike. Pse preferon të vishesh gjithmonë me të zeza? Sot kemi bërë një metamorfozë, unë jam me të kundër të ma dhemi me një baby pink. Ti e shumë rozë. Nuk jam fare Barbie girl, më beso, po nuk doja ta tanzia ekranin sot. Një me rozë, gjitha ndihë. Gjitha. Nuk më pritje këshu. Ja. Surprise! Nuk e di si i ke të brëndshme, ka në gjyre i ke të brëndshme, po? A ty apër, se më përqenë t'i kombinoj, zekoni. Pjesë artistike është dhe kjo, edhe pa dyshim që mendoj edhe forma e të veshurit është një form që ka të bëj direkt me gjëndjen tënde, shpirtin tënde. Ne flasim në përmjet dhe primëve që bëjmë, më veshë është një nga aspektet më të rëndësishme të paraqitjes jashtë të njerëzit. Edhe shpesh, në Shqipëri absolutisht, po në përgjithësi në gjithë botën, se nuk është një fenomen vetëm shqiptar që mos tare eksagjerojmë, njerëzit i ngatrojnë shumë çështjen e stilit në Shqipëri për shembull. Në masivisht është kjo të merë në për revista shqiptare, ku quhet me stil një personi cili ka vesh firma.
Ah, brendet luksoze, brendet... Është skandalioze, do më thonë... Mundësish të loguara, të ledzuara, të vendosura në bar. Është qesharake në kufite e absurditetit, do më thonë të kupto qëfar... qëfar primitivitetin duket në këto revista, ku pa tjetër njerëzit vishen... Lejre që vishen mainstream, s'ka asgje jashtë mainstreamit, po quen me stil faktin që ti ke kombinu gjaketën, ose gravatë me çorapet, për shumë të kuqe. Këto gjëra dhe shumë keq. Stili është tjetër gjë, stili është kur ti krijon një identitet edhe një autenticitet unik. Domethënë kur ti nuk je mainstream, kur ti vishesh atë me pak para, po ka stil shumë, ka kërkesë, ka estetik. Në estetik nuk ka në asnjë lloj, në kuptimin e zgjedhjes flasë të autenticitetit, në asnjë lloj mënyre nëse ti vesh gjëra që i blenë për dyqana. Në kuptimin ti i blenë gjëra që duhet i kombinosh ndryshe si jo tjerat. Po, kam fjala. Mendoja ai është sekreti, por... Sekreti është kesh stil, kesh ti vetë stil. Ajo nuk bëhë. Jo të blesh manikinin e gatshëm. Jo, jo. Ajo është që ti ke ca lekë dhe blenë një kostum që mund të bëjë edhe 20 milion euro, po ti je komplet njësoj si një njeri që blenë në supermarket një kostum. Nga pikpamje zgjedhje sekreti që në ato nivel, i varfur. Së më the sekretin, pse vendos gjithmonë të veshësh ngjyrën e zezë? Sepse zeza është një ngjyrë që nuk është ngjyrë. Është pushtet, është mister, i ka të gjitha brënda e zeza. Ka vetë e zeza që themi ajo e keqë. E zeza ka një pafundësi në nënkuptimesh. Edhe për mua është një gjyrë sublime. Duke qenë një artist kaq multidimensional, nuk e menduar për një linjë tënde, duke marrë në konsiderat pikturën, skulpturën, do kalojmë pastaj edhe tek një unaz që së fundmi ke realizuar, po një linjë veshje, shumë mendoj që je shumë Rick Owen style dhe di që është një ndër brendet e tua të preferuara, edhe të mia gjithashtu. Mos më shiko sot kështu, ëh. Doja të surprizoja. Kam dhe unë anën time të errët. Nuk e ke menduar? Mendoj që do të kishe sukses, sepse ka vërtet shumë të rinj, shumë njerëz që ta admirojnë, jo vetëm për personalitetin që ke, por edhe për stilin. Po, e kam mendu këtë dhe kam një seri produkte që kam dizenjuar. Kam filluar bile një bashkëpunim me një fabrik këpucës në Tiranë dhe cila dështoj si gjdo bashkëpunim në Shqipëri është... Pse dështoj? Sepse mardhënë e Shqipëri janë shumë vështira, njerëzit vetëm duan të profitojnë në kuptim të vjedhin, në kuptim edhe energjin të vjedhin. Sepse... Janë si psikovampir. Nuk e di, është kulturë e dobët shumë. Gjdo marveshje që... Marveshje nuk me kuptimin e njerëzores, këtu dështon, në kuptim, bënd i shka, e qonë dhe në realizim të asaj gjës, edhe pasaj e përfundon aty. Nuk ka zhvillim si që ka në gjithë botë, në kuptim. Me këpucët, për shumë, bëra një cikl, do më thonë, një seri këpucësh, jashtëzakonisht gotike dhe jashtëzakonisht kontemporane, këpuc kambale kështu për meshkuj, po edhe për femra, cilat me entuziazëm e punuam një vit me një fabrikë cilë bën edhe Jimmy Choo, e bën marka shumë të mëdha në cilësia ishte një niveli të lartë. Cilësia po, sigurisht, mi po u ndërpre dhe nuk më kthyen më përgjigje, i morën gjitha modelet, sepse unë i pata dërguar, kupton, me specifikime konkrete, me fisha konkrete, me shpjegime se si dohet këpuca, qa teksturë do ketë, qa lëkurë do ketë. Edhe marrëm punë, ajsa do i morën ato. Njëtë një gjë edhe me roba, tu duhet ketë njerëz, për roba është qikë me vështirë, duhet ketë njerëz cilë duhet jenë të interesuar, prodhu, është do më thonë. Unë jam shumë i hapur, kam gjëra gati, do më thonë, që ose del dikush që thotë, Robert, lutëm, mund bëjmë një bashkëpunim, unë prapë duhet hapë derën, sepse unë jam shumë kreativ edhe nuk mund të them jo, edhe sigur të ketë një abuzim më vonë, që e mendoj. Gjëja parë që mendoj kur më propozohet një gjë është di që do abuzohet. Mi po është ajo instikti i kreatorit që si thua shkon për te drejt asaj, domethënë është më eksituese faza e kreativitetit sesa ajo që sundon në fakt. Mendoj që zim të punojmë në grup, ku ç'e dojmë ne?
Po, sigurisht kultura për të punuar në grup është e vështirë. Unë shoh edhe në këtë bën një festival filmi këtu 48 Hours Film Project që është 40 orësh. Do të pyesja. Edhe aty një nga arsyet që e bëj është edhe edukimi si thosh kolektiv, njerëzit duhet të punojnë me njëri tjetrin, të respektojnë njëri tjetrin në kushte edhe radikale të vështira, edhe të pranojnë idetë e njëri tjetrit, kupton? Është gjë e madhe kjo. Së fundmi ke krijuar diçka mjaft të veçantë, edhe është për mua një vepër arti. Pash edhe në Instagramin tënd, meqense të ndjek që kjo skulptur tashmë është kthyer në një unaz në argjend dhe në art bar. Shqiponj, kuptoj. Më tej simboli, në fakt. Është një simbol 2000 vjeçar, një simbol jashtëzakonisht i rëndësishëm për humanitetin, jo për shqiptarët, flas domun ne të përfshirë aty, por që nuk është shqiptare, domethënë. Është humane. Është një simbol i më i rëndësishëm që kemi trashëguar ne si njerëz, domethënë, që simbolizon pushtet. Edhe prosperitet. Është një simbol shumë i bukur, në fakt, ku neve për shkakun në këtë rast un e lidha direkt me origjinën tonë, me problematikat dhe historinë e kombit shqiptar. Paktën 2000 vjet aq sa themi që ka dokumentime gjëra, unë nuk jam historian, po aq sa di si artist. Këtu kemi një aspekt të Shqiponjës pagane 2000 vjeçare. Po sepse ka ndryshim midis të dy anëve. Dhe nga ana tjetër e lakut, sepse kam një lak i cili mban peng 2000 vjet histori tradhish, pabesish, problematikash, përçarjesh, historia kombi shqiptar ka qenë gjithmonë problem me vetveten, e kupton, konfliktualitet edhe përçarje. Edhe nga ana tjetër e lakut historik, që sapo thash, është pjesa e Shqiponjës sot. Simbolika bishtin e kam stilizuar midis të sotshëm dhe të atëhershmes. Në Shqiponjën pagane bishti është drejt në fund. Po. Si tre këmbë kështu. Ndërkohë unë kam mbajtur aspektin me tre seksione, si që ka qënë në antikitet, por i vura të modelova pak si në atë të soqme. Ndërsa koka nuk ka shumë ndryshim nga pagania. Pse ke vendosur? Pa ka shumë nga e soqme, do më thonë. Të ku qenë këtu? Ky është një model prototip. Nuk është modeli final. Modeli final është prodhuar me arë, masiv. Është më fin, pak. Ky është më gotik si përqasje estetike, më voluminoz, është respektoni jashtëzakonisht shumë për masat e skulpturës vërtet. Donë në këtë rast. Në rastin tjetër është më e kompresuar pjesa lartë, më elegante është versioni femëror. Ndërsa ky do qëndroj kështu që mbulon gati tre gishta, është shumë gotik, është special për femra, speciale më thënë vërtetën, ose për meshkuj që kanë një aspekt gotik maskullor. Se ne, dhe më thonë, me mbajmë vetëm për shumë bura, po ka më bura se ne. Ky koleksion është i limituar në numër? Ky do tjetë i limituar në numër, edhe duhet tjetë në blerje, duhet tjetë i shëquar edhe me një firmë timen. Normalisht. Edhe me certifikatën, sigurisht. Me certifikatë, po, sigurisht. Më pëlqen shumë e gjithë ideja. Shumë faleminderit. Gala Jotbi tashmë është një personazh mjaft i njohur, edhe ajo një artiste multidimensionale, ka aktruar, kënduar, bën promocione. Sa i ngjashme është me ty? Kam përshtypjen që ngjajmë shumë. Është versioni im femëror. Vërtet? Dëmë është shumë impulsive, shumë kërkuse. Shumë e veçantë, ka një lloj vetbesimi, ajo vajzë, për moshën e rejtë që ka. Unë dëgjo këtë gjëra, e kam vështirë t'i them vetë, sepse... Je prindë, sigurisht. Të gjithë fëmijët janë të mirë, në fakt. Edhe varet si edukojmë, si orientojmë në jetë. Nuk duhet mohoj talentin e Galës me që është vajza ime dhe mua s'më lejohet të flas për këtë gjë. Duhet të them, ta pranoj që ka shumë talent, pa dash të deliroj, e kupton. Tashmë e di gjithë bota që ka talent. Jo, po duke qenë prindje më shumë i kujdesshëm kur vjen puna te fëmijët për të krijuar diferencime, kupton? Është nuk është e mirë thosh që vajza ime është shumë e talentuar, publikisht sepse është e talentuar, por
ndoshta, ku diun, ka shumë fëmijë tjerë që janë talentuar dhe nuk i jepet shansi, kjo është e vërtet. Prandaj këtu duhet ta kufizoj veten në këtë aspekt, më thonë. Ke menduar një bashkëpunim me të? Unë kam qef, po s'ka qef ajo. Po. Është mizeri, është. Të ka refuzuar domethënë? Ka refuzuar. Sa e bukur. Më gjen shumë old fashion, po ti e kupton fare. Mirë, po ka shumë drejt. Është absolutisht e drejtë çfarë thot. E kam mentore domethënë tani unë. Ajo domethënë shumë shpejt u bë mentore ime, ndërkohë isha unë mentori që kam udhëzuar dhe kam coachuar, si thua, kam bërë coaching vokal me gjitha kur ishte te Voice, kështu. Po. Pastaj ajo kaloi në ca dimensione tjera sepse u deklarua direkt që kishte interesa më shumë se aq në kuptimin e kreativitetit edhe të mos ça do të thotë ti je këngëtar edhe më shumë se këngëtar. Se ajo nuk këndon më kështu kollaj, por që sa ajo nuk e bën vetë këngën një edhe të jetë në atë orientim që do ajo të dy. Pra është shumë e vështirë, nuk është thjesht. Sa bukur. Është e vështirë me galën, nuk është easy do. Si arrin t'ja dali Alketa bashkë me Verën që të sjellin në çdo produksion të tyrin? Ato janë shumë korrekte në bashkëpunim. Kemi vite që punojmë, ka shumë korrektes. Ka sigurisht tensioni në vetë çdo bashkëpunim, po ja pra që kjo se tu vazhdueshmëria, vazhdueshmëria. Edhe një herë. S'ka gjë më jo. Edhe shumë mirë, shumë mirë. Mirë edhe ka bënë. Po patjetër. Do ishte bukur ta përsërisë ato vazhdueshmëria, vazhdueshmëria. Do kjo është signifikative, tregon domethënë që ka diçka domethënë në nivelin e marrëdhënisë profesionale, që janë njerëz që respektojnë ca parametra, respektojnë ca limite, sepse edhe unë nuk jam shumë i thjeshtë për të bashkëpunuar me mua. Kuptimi që unë jam shumë korrekt, si diskutohet, kërkoj korrektes, pra nuk është thjesht në Shqipëri të kërkosh korrektes, s'ka njerëz korrekt, shumë e vështirë. Shumë e vështirë është. Po. Ndërkohë ato janë treguar shumë korrekte edhe tolerante në fund fundit, për gjën që bëjnë ato unë nuk jam shumë fit. Po të marrësh në vetvete si personalitet. Mirpo ato kanë qenë mjaftueshëm të zgjuara për të kuptuar që është një dimension që ndoshta balancon atë gjën në show. Që unë nuk shkoj si që duan ato, dhe më thonë, në orientimin që duan ato, edhe kjo gjë mund tjetë bukur, kjo përplasja, jo vetëm kulturore, po e mendimeve dhe e interesave. Ka përplasja shumë fort, unë kam tjera interesa, ato kanë interesa tjera, edhe ato i ndërpurin bukur këtë gjëra, do më të tregon që funksionon edhe kjo. Unë do hezitoja shumë nëse do më vendosni në një panel me ty. Po pse? O, sepse mendoj që ke shpirtin e kundërshtimit. Jo. Jo, unë për argumente. Jo, shpirti i kundërshtimit është te njerëzit që thonë jo, nuk është shumë. Nuk bëhet kështu. Edhe nuk ka argument. Sigurisht që jep argument, po je je pak i vrazhët ose ne nuk jemi mësuar që në ekranet shqiptare të shikojmë personazhe me personalitet kaq të fortë që janë dominant në mendimin e tyre që deri diku nuk preferojnë që të atakojnë të tjerët apo të diskutojnë aq fort. Sepse ka një kompromis tu me disi jush. Njerëzve, domethënë mediatik në Shqipëri ka një kompromis të tmerrshëm mediokriteti që do të thotë çfarë? Që njerëzit nuk janë të sinqertë një. Ka një lloj hipokrizie. Hipokrizi të tmerrshme. Ka një shtirje të pashtirë sipër ekranit shqiptar. Janë njerëz që vetëm gënjejnë, thon fjalë bukura që publiku të kënaqet, dëgjojmë me pe tekstin që janë magjik ata janë mashtruesa, domethënë e dyta pastaj edukimi që i bëhet publikut është i tëmërshëm kur vjen nga këta njerëz papërgjegjshëm se është kollaj ti thuash gjëra magjike për ta mbajtur publikun në kuptim se mbyllur, oh, ky është i mirë, pse se gënjen ose thot gjëra të bukura. Ndërkohë, nëse ka një gjë për të thënë, është e shëmtuar ti duhet ta thuash shëmtuar. Do të thotë ne nëpërmjet ekranit edukojmë njerëzit, edukojmë një brez që po vjen që po bëhet më i tëmërshëm se kjo hipokrizia jonë, se i po i rrisim ne vetë. Tani kërkojmë neve të balancojmë gjërat, për shumë në show që ne i përkasim, që shkojmë, unë shof që ka një munges informacioni, ka një keq edukim, ka një mos informim, ka një, si themë, deformim të karakterit njerëzve, sepse rriten nga prindër që janë gjithashtu hipokritë, që nuk kuptojnë raportin e vetë me veten e tyre, me jetën e tyre, që rrisi fëmijë jo të shëndetshëm, përderisa ti e kërkon dashurinë në një mënyrë që nuk
nuk ka shpëtim. Kaq absurde. Po, do më thonë edhe jemi, do më thonë, kaq të imponohemi tjerëve, imponuas. Edhe jemi të pa ditur, ka shumë elemente që e bëjnë të frikshme këtë gjënë. Do më thonë edhe bëjnë ekstrem të nevojshme të qënit direkt edhe të sinqert. Me risket e veta, sepse kur je sinqert, edhe riskon, sepse njerëzit të keq kuptojnë dhe të shajnë. Ndërkohë, më shumë përfitojnë ata se sa unë me ato që them unë. Praktikisht. Së fundmi, i bie që televizioni është një gënjeshtër e madhe. Edhe deformim, edhe shkatrimi i formimit të fëmijëve është kontributi më i madh që është bërë në jetë sa njofun, në drejtim të shkatrimit estetik dhe moral të një kombi. Është media që shet vetëm sensacionin, gënjeshtërën, mashtrimin, manipulimin, nuk ka asnjë aspekt pozitiv. Edhe shumë keq që është. Nuk kam çfarë të bëj, nuk ndryshon kjo gjë. Edhe kjo që i themi nëpër media. Kjo tani është vetëm anë pozitive që na lejojnë pak të themi. Por ndryshe jemi në një farë mënyrë në demokraci, po, mund themi dhe demokraci harrohet se si demokraci po hajmë. Në një farë mënyrë tash, po, gjithsesi, të pa censuruar si një herë një kohë. Kemi të drejtë të themi mendimin tonë dhe unë e vlerësoj shumë gjithçka që the, të falenderoj edhe të uroj më të mirat, na mbush shpirtin me artin tënd, me personalitetin edhe karakterin kaq të veçantë që ke. Shumë faleminderit. Shumë faleminderit. Ishte kënaqësi. Faleminderit.